Ajo është 13 vjeç, ndërsa bashkëshorti i saj 14. Nusja quhet Floresha, ndërsa i mban emrin e një aktori të Hollywoodit dhe quhet Chuck Norris Mustafaj. Çifti i të miturve është martuar në gusht të këtij viti dhe prej disa javësh shijojnë një jetë bashkëshortore. Jemi shikuar në bankë. Ai më donte edhe unë. Ka quar Chuck Norris në gjyshen. Erdhi atje të më kërkoj. Dhe u lidhëm pastaj, u martua. Të dy banojnë në një shtëpi private në lagjën 5 Maj në Elbasan. Unë e ndihmoj për shembull në punë që shesim, si të flasi, sa bon, sa zbon. Edhe vim shtëpi, shkom dyqan, blem bugjëra, i bëj gatim. Gjyshi i Chuck Norris thotë se çifti i fëmijëve e përballon vetë jetën, pasi prindrit i ka në Greqi. Edhe pse mban emrin e një personazhi të guximshëm, Chuck Norris 14 vjeç, nuk është e tillë. Jashtë i duhet të luajë me bashkëmoshatarët e tij, ndërsa në mbrëmje duhet të jetë burr për shtëpi.